ku folëm lidu me sulim terrorist dhe ato qëfar ka ndodhë dhe qëfar për i të ndodhë në orët në vijim, do kemi sërish kolegun braj në orët në vijim. Por, ndalim të tjera është fillim, në fakt do i këthejnë në njerë të operacioni Azil nuk arrojët, ku i i drecis Artan Tafani është marë sërish në pyetje ditën e djeshme nga Prokuroria Elbasanit. Antari grupit kriminal të Lajrë të Gijut, i cili u arestua më 23 shtator në një hotel, pasi grabiti një exchange në Astir, më 24 qërëshor, zbuloj gjesh vrasët të kryere nga grupi autorit, uh, i autorit të masakrës e lushjes me styre dhe ekzekutimin e Fridmen uh, Gjaferajt. Tafani ka të reguar se Gjaferaj ishte kushërir i lajert haqjivut, por uh, për bashkëpuntorin e drecis vrasja e Gjaferajt ka qënë më rënda. Kjo vrasi ka lën shenjat e ka i duke besuar se lajert haqjivut ashtë ishte këtë në bishë, një njeri me paranoje që ishte i gashëm të ishte qafe këtë do nga grupit ti, nëse dushonë të se mund të trastonte. Dhe për të folur për dushmine këta fani dhe gjithë dhe që farë uh, ndodhi me me këtë uh, person, kam nësitë kem kolegun Eni Ferrati, Eni përshëndetje. Përshëndetje, thimi. Eni mos Mosgaboj, uh, grabitja e exchange ka qenë ajo që, që kemi raportuar një mëgjes bashkë në zonë astirit, bëtë fjallë për të njëtën... Pikërisht, ajo një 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 në gjarë që ka ndodhur rrëth 4 muaj më parë. Në atë momentë u duk një gjarë e rëndomë, Në fakt, ajo ishte një njarje rëndon, por pasi policia arriti ta identifikoj Artan Tafanin, një i cili njerë edhe me emrin Marius, kërëj me njerë dyshimet, sepse aji ishte identifikuar dhe një njarje tjetër të rënd, të ndodhur e, disa vite më pare, konkretisht në e, vrasjen e cila ndodhi në qytetin e Peshinit, atje ku një shteta së morë nga Lushnja, pengu dërgua atje dhe u ekzekutua dhe pikërisht ka qenë një skeduar më herët nga, nga policia. Por kjo në gjarje ishte gjeneza po themi që të rikëthej edhe një herë uh, se qëfar përfajson uh, Artan Tafani dhe më pas u arrit që a i të, të identifikoj në një hotel uh, ku qëndronte në një hotel në autostradën Lushnje fjera atje ku uh, ne kemi zbuluar që a i mbante në një kartë identiteti false greke me cilën u registron në hotele, por dhe të uh, në tante që t'ju shmang të po themi kapjes nga policia në rast se do të ndaloj për ndonjë uh, verifikim të të, të rastësishëm. Uh, Vëqvillimet e fundit timi, po themi, ne kemi arritu të sigurojmë kërkesen për uh, masën e sigurisë që është kërkuar nga prokuria e të basanit, jo vetëm për uh, Artan Mario Stafanin, por dhe për shtetasit e tjerë të implikuar nga dëshmija këti të fundit të cilët njihen apo tashmë do të njihen si krahu i armatosur i të shumë kërkuarit laer të Laert uh, Haxhia. Në këtë kërkesë për më sigurie jepen me detaje se si kanë ndodhur krimet e pretenduara. Prokuroria thotë se ka kryer dhe veprime hetimore shtesë. Mm -hmm. në raport me dëshminë e pra, Artan Tafani, sepse koha, re, koha relativisht ka qenë shumë e shkurët nga momenti që a i ka deklaruar, pra që në datë 23 kur është arestuar, mm -hmm. është pyëtur për disa dit me radhë, kryesisht verifikimet kanë qenë mbi bazën e procedimeve penale që kanë nisur për këtë ngjarje ku Artan Tafani është rëfyer para oficerëve të policisë gjyqësore të prokurorisë uh, së Elbasanit dhe drejtorisë së të rënda në policinë e shtetit. Kam arritur të mësoj që Artan Tafani ishte një përdorues heroine. Fakti që ai është mbajtur për disa ditë ndaluar nuk ka patur mundësi që të konsumoj, po themi, uh, këtë lëndë të fortë narkotike, ka kërkuar që të jepet metadon, për shkak dhimeve të trupit dhe shkryrë një procedurë të tjilë, ashtë me të në kushtet ku a i ka qenë duke rëfyrë dhe kohukëthyrë mm. në një bashkëpunëtor të drejtsisë. Pjesa më shqetsuese e dëshmisë Artan Tafanit ka qenë e, momenti ku e, kuj fundit ka treguar dhe ka rëfyrë para oficerve policisë të policisë gjyshësore që la erë gjiu po tentonte dhe po planifikonte që të kryen të atentate edhe ndaj funksionareve të lartë të Si, si? Tani në, në zyrtarisht nuk kemi arritur sepse ajo çelsohet një sekret hetimor, pra dëshmia e plotë e Artan Tafanit, por sipas informacioneve të konfirmuar edhe në rrugë zyrtare, kryi i fundit ka rëfyer që Artan Mario Stafani ë ka treguar që Laert gjiu po tentonte dhe po planifikonte apo kishte kërkuar që krau i tij i armatosur apo ushtarët e tij mm -hmm. nëse mund të shprehem kështu të siguronin informacione për funksionar të lartë drejtësisë në mënyrë që atyre ti mund të kryej një atentat. Dhe këtu flasim për funksionar të lartë për uh, prokuroren e SPAK Doloreza Musavelliu, e cila është prokuroria e cila uh, kërkon ekstradimin e mm -hmm. Laert në Shqipëri, ka një proces në mungesë që po zhvillohet ndaj tij dhe është prokuroria e cila ka dënuar dy bashkëpunëtorë shumë të ngushtë të Laerta Xhiut me burgim të përjetshëm lidhur me ngjarje të rënda kriminale që kanë ndodhur kryesisht në qytetin e Lushnjës, se këtu i referohen uh, ngjarjes së vitit 2017, asaj që njihet si masakra e Lushnjës, mm -hmm. uh, ku uh, Orges Bibili dhe Antor, Anterio Kaloshi janë dënuar mm -hmm. me burgim të përjetshëm nga Pra, uh, e shkallës e parë... Tafani ka thënë që, se kjo është gugjarën ka... Qelarda Gjiu për planifikonte të ekzekuton dhe prokurorin e spak, Dolores dhe Musabeliu? Pikerisht, kjo, kjo është kuptuar nga uh, ekspertët cilët kanë marën pyjëtje uh, Artan Tafanin, jo vetëm uh, prokurorin aktuale të spak, apo prokurorin e seksionit kundër krimit të organizuar, e organizuar, Dolores dhe Musabeliu, e cila poheton edhe shumë në gjarët e tjera kriminale apo banda kriminale të cilat cilësohen si grupi strukturuar kriminal, sepse duhet kemi parasysh thimi që kjo të shështje për shumë pak dit do të qëndroj në në Elbasan, pra në prokurorin, sepse është është një grup i strukturuar kriminal që akuzohet për gjashtë vrasje, pesë shpërthime me eksploziv, disa ë siguri me kushtet e tjera për vrasje, por nuk ndalet vetëm këtu, po themi e, revanshi i plani, planifikimit kriminal të Laerta Xhiut ndaj funksionarëve të drejtësisë. Kras Doloreza Musabelliut rëfimet e artan të afanit janë tjepër shqetësuese. Në dosjen e prokurorisë është renditur edhe planifikimi për ekzekutimin e avokatit të njohur në qytetin e Lushnjës Adriatik Doga. Që është? I, I cili nuk e di se qëfar konflikte ka padur banda e la erta me këtë avokat të njohur në qytetin e Lushnjës, por është renditur si uh, një fakt penal ku këtë grup kriminal ka tentuar Dhe, apo ka siguruar kushtet dhe mjetet për vrasje në një avokati. Ashtu, si që, si pas rëfimit të artan të fanit, në shënjester të grupit të laerta gjiut, ka qenë edhe ish prokuroria e qytetit e lushnjës, Merita Selimi, e cila aktualisht nuk e ushtron në këtë funksion, sepse është larguar nga sistemi për shkak të vetingut, por ende nuk ka një vendim të formës e prerë për këtë prokurore dhe për këtë ish prokurore dhe besoj që bashkë me Doloreza Musabellion do tjenë subjekte të cilat besoj nga këto zhvillime duhet kënë një mbrojtje të veçan të siguruar nga shteti. Aktualisht... Se bëzë komplikuar, pra atentat në direkese Musabeliot, prokurorën Spak, atentat në avokatit Adriatik Doga, atentat në ishë prokurorës Marita Selimi. Pra rezikëshmërije... Po e gjojmë që janë një, shumë e, e... rëndë. Pa tjetë është shumë rënd, sepse, e rëndë, sepse grupi kriminal i u dhe hequr nga la erta gjiju, për cilin gjithashtu, thimi do të kemi zhvillime mjaftë interesante, pasi brënda dy javës a i do të dalë në gjukate në, e apelit në e, Greqi, pra në, në Athin, për tu njohur nëse do të vendosët apo jo ekstradimi ti drejt Shqipëris. Sepse shkala e parë ka vendosur në favor të la erta gjirët për të mos mosu ekstraduar në Shqipëri ku kërkohet për Uh, krime shumë të rënda, ndërto tashmë edhe këto, këto, këto krime ku ka gudzuar që të ngrejt dorën nga i funksionarve më të lartë drecis, pra besoj bjenë dakord që prokurorin së pak është uh, uh, një funksionar i lartë drecis. Ajo që farë realisht mua personalisht nga bërë pështypje nga gjithë kjo histori, është faktisë e si nga erë një personaj i cili prej viti 2016 ishte në kërkim nga policia e shtetit. Madje, mund të siguroj që ka qenë në listën e të shumë kërkuarve të policisë mm -hmm. shtetit. Unë jam djeni të disa operacioneve që janë zhvilluar për kapjen e ti Pasu edhe nga sesma. forcat speciale Renea, sepse a i etiketoj apo në skedarët e policisë njët si një personit rezishëm i cili në raset do të identifikohet apo lokalizohet në një vend, Munde, mund të ta... ketë një kunder bërgjigje të armatosën ndaj forcave të policisë, ndaj janë dërguar forcat Renea. Në dy raste, informacioni ka qenë shumë i sakt që la erë të zonë në zonën e Divjakës, duke qenë që e njëhte pa. shumë mirë këtë zonë për shkak sa i është një shtetas i lindur dhe rritur në lushnje. Relativisht mosha e lajrë të gjiut në raport me ka që shumë gjarje kriminale, ka që aktivitet kriminale shumë e vogël, vetëm 31 vjeqë, por kësa historie dhe kësa i punë nëse mund të shprejmë këshu i kanë hyrë që në mosh të hershme, në mosh të vogël në adolescencë, dhe në rezulton pak të në nga dushmija e artan të fanit, që lajrë të gjiut, jeton të mes Shqipëris dhe Greqies. Zithë të që në përmjet kufirit të gjelëbër, të vinte në Shqipëri, kryen të krimet, të jep të porosit, të mërë të porosit, të largohi së rishë drejtë Dhe unë nuk e di këtu se si, këj shteta s'ka arritur që me gjithë se ishte në rang listën e të shumë kërkuarve. Kishte operacione policore për të, a i arrinte që të kryen të këta aktivitet kriminal duke ju shmangur, po themi, kapjes. Unë nuk dua të dalë tu në konkluzionë, apo të them që ka patur uh, dyshime gjithmonë, që aji ka patur lidhje, informoj nga rrave uh, e policis për operacione që mund të uh, kryenin apo zhvilloshin. Për të edhe fakti që unë rëndita që në dy raste informacioni ka qenë 100% i disikur që a i fshie në, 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 në divjak dhe nuk ka arritur që të arestohi nga policia kur ka shkuar, është bërë një rethimi zonës, një rekondicioni gjithë këti të reni dhe a i ka arritur të shpëtoj. Uh, ndaj po thoja që sigurisht që kërë e fim tashme i artan të fanit që uh, Lajrta Gjiu planifikon të që të kryen të atentate dhe ndaj funksionarve të, të, të drecis, e ka përmbysur dhe po themi ka kaluar ka gjdo limit mundshëm të një grupi uh, kriminal në përbërët cilit ka edhe personat të cilit kanë qenë edhe të panjohur për policin pa, për irë ir të, të së vërtetës. Po, për ndoshta këj mund tjetë rasti që uh, shteti të kthej syt nga funksionarët e drejtësisë. Sot kemi 18 prokurorë së pak, për pak kohë pritet se pasi është hapur gara do të bëhen 20 të shikohet sepse tregon se sa vulnerabël janë funksionarët e drejtësisë, as më tepër prokurorët e spak të cilët kanë barra më të madhe tashmë në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Fatmirësisht Ky plan të paktën sipas dëshmisë së Artan Tafanit ka mbetur vetëm në kuadër të një plani megjithse ai ka rëfyer që janë kryer edhe disa veprime për fotografimin e mm -hmm. prokurores, marrin informacione të lidhur me itinerarin që janë ndihmë familjarët e saj që janë gjithashtu rrethana tej të paimagjinueshme, paimagjinueshme për themi, por në spak nuk është vetëm prokuror janë fjalë mm -hmm. si të cilat po jeton banda të rrezikshme kriminale siç është ajo e Laerta Xhiut, ka prokuror të tjerë të cilët gjithashtu kanë martë pandehur, kanë hetuar, po hetojnë, përkërkojnë masa për uh, personajet të tjerë me nga kesat më dhaje kriminale, apo të etiketuar të, të rezikshëm, ndoshta shta uh, ekuivalenti la erta gjithë, ndaj duhet shikohet kjo raport, pritet kemi një mbledhje të këshillit lartë prokurorisë në ditet në vijim, me gjithë se ligjë për ashikon që prokurorët e spak mund të dretojnë me një herë vetë policisë shtetit për këtë kuar masa shtesë uh, sigurie dhe ndoshta, Ky mund tjetë rasti ku duhet parë pikërisht edhe ligji dhe si është odëzimi për mbrojtjën e prokurorëve, pas në djenin time vetëm drejtuesi prokurorës posaqme, drejtuesi të seksioneve pra krimit organizuar dhe korupcionit të gëzojnë një mbrojtje të posaqme, ndërsa prokurorët e tjerë vetëm kur janë, janë para, para kushteve e kanë kërkuar dhe është vlerësuar që ndodhen tila kushte i sigurohet mbrojtja. Ashtu dhe gjyshtarët e posaqem, sepse dhe gjyshtarët e posaqem, qoftë qka dhe qoftë apelit, janë gjyshtarë që marrin vendime të rëndësishme, duke dhe vendime me burgim të përjeqëm, këshu që duhet parë edhe në këtë aspekt dhe fatmirësisht që këtë grupë u zbulua, pa në kaluar në njarëje ka qëtë rezikshme dhe ekstreme për sigurin dhe, dhe krimin vetë. E një ka në një pilotë fundit, të fane apo dumane? Kush ka ndimuar më shumë nga të duhet penduar për zbarën në njarëjeve në përndalimin e, e krimin vetë tjera? Ti ke ndjekur të dyja, po ndjekur me vëmëndi dumane, me shumë informacion, të shumë po ndjekur dhe të fani. Unë besoj që nuk mund të bëjmë një krasim të tjil, banda e Lajrta Gjio të një band, po themi, disi lokale, e shtrije kryesisht në Lushnjë dhe në disa qytete rrethe për qarkë Lushnjës, ndërsa në redin, Dumani besoj që është një tjetër histori për shtririn që ka patur kuj individ në raport me grupet kriminale në vend, pra nga veriju deri në jug, me implikimin e personajëve shumë të rëndësishëm të botës e krimit, Lartë La Agjiu në fakt me gjithë se rezulton që është organizatori, drejtuesi i një grupi kriminal, nuk është se në rezulton që të ketë marë porosi nga krerë të grupeve të tjera kriminali për të kryer vrasje. Lartë La Agjiu këtu me kraun e ti të armatosur, kuptohet që kërkon të marë hak apo të laja të hesape me personat të cilët ka qenë në konflikt direkt, ndoshta mund të jemi para kushteve ku përpunimi jo vetëm i Artan Tafanit, por dhe personave të tjerë të arrestuar, të cilët gjithashtu mund të kthehen në bashkëpunëtor drejtësis, patjetër që mund të na zbulojë që uh, mund të kemi edhe zbardhje të vraseve të tjera, sepse ë uh, do të kemi parasysh diçka thimi. Gjithë këto ngjarje kriminale që na ndodhur dhe janë pa autor, pra ndodhur ngjarje kriminale është është pa autor, mm -hmm. harrohet uh, dosja, uh, harrohet ngjarja zë ngjarjen, por ja që na ndodh që kemi grupe për strukturuar, sepse kjo është një grupi strukturuar, kemi dalë ndaj dhe do se do i kalojë prokurisë posaqme, të cilët na, na kryojnë në njarje dhe, dhe, dhe zbulohen pikërisht pasi arestohet një person për grabitje, i dyshuar për një njarje tjetër, për punohet dhe duat dilja në thelbin që kur policia punon, kur ka një vullnet qoftë nga prokuroria, qoftë nga policia, për të punuar edhe me bashkuntorët e drecis të cilët janë një mekanizëm për zbuluar këto krime, pa tjetër që ka, që ka rezultate. Pastaj, historia e Nuredin Dumanit, i cili do tjetë një proces mjaft interesant mm. që do të njësë pritet njësë në fakt uh, në muajin uh, rreth muajt në tor, sepse duhet të gjillohet sa anca para prake, do tjetë besoj një, një, një mega proces në raport me proceset tjera. Madi, unë do të toja që Nuredin Dumani, në gjykimin tim si vrasës në pakes, ja kalon edhe Julian Sinanajt për nga mënyrë no. se si ka vepruar për nga mënyra se si është shtrirë në gjithë teritorin e vendit, duke kryuar një tjetër situat operative në vend, e, sa i takon e, ridimensionimit apo shtrirë se grupeve kriminalit. E në fratë, shumë falim derit. Falim derit. Për jo. punë të marë.